Nuk do të kërkoj një puthje. Nuk do të kërkoj të kërkosh falje kur gabon. Nuk do të kërkoj asnjë përqafim kur kam ma së shumti nevojë. Nuk do të kërkoj të më thuash se jam e bukur as nga mirësia. Nuk do të kërkoj të më shkruash gjëra të ëmbla. Nuk do të kërkoj një telefonatë për të parë si shkoi dita jote. As nuk do të kërkoj të më thuash se të mungoj. Nuk do të kërkoj të më falenderosh për gjithçka që bëj për ty. As të shqetësohesh për mua kur jam e trishtuar. Nuk do të kërkoj të mbështesësh zgjedhjet e mia, as të dëgjosh 1000 historitë e mia. Nuk do të kërkoj asgjë, as të qëndrosh pranë meje për gjithmonë. Sepse nëse duhet të të kërkoj, atëherë nuk e dua më.